Është ka për bisedën dhe natyrisht do të flasim për demarkacionin të nderuar shikues dhe ua kemi bërë pyetjen në fillim, zakonisht jemi të interesuar për të dëgjuar opinionin tuaj, nëse besoni që demarkacioni duhet të kaloj, kjo është pritja e qytetarëve për viza në ambasadën e Gjermanisë sot gjatë ditës. Një prej pamje, në fakt është e përditshme, është bërë aktuale sot për shkak të diskutimeve në kuvent, kështu duket ambasada e Gjermanisë sot ditë. Interaktiv underline KTV në Instagram për të votuar nëse duhet po ose jo për të kaluar. Do të flasim me zotin Ahmet Isufi, që është shef i grupit parlamentar të AK-s në kuvent. Mirë se vini zoti Isufi. Mirë se vjen. Nga ata që kanë votuar deri më tash, 77 me 23 e qytetarëve janë 400 spaku deri tash që kanë votuar, mendojnë që demarkacioni duhet të kalojë në secilën formë. A e ndjeni se qytetarët janë lodhur nga kjo pritje për një vendim? Është e vërtet që është një padrejtësi e madhe ndaj qytetarëve të Kosovës, por jo me fajin e tyre, sepse Kosovës i është vënë një kusht i cili nuk ka vlerë për shtetet tjera. E kemi diskutuar shumë herë, zoti Isufi. Po, nuk ka kthim prapë. Pikërisht kjo padrejtësi i është bërë Kosovës dhe është mbetë vendi vetëm i izoluar në Evropë. Çështje tjetër që dua ta theksoj është jo vetëm demarkacioni, por flitet edhe për korrupsionin dhe krimin e organizuar dhe angazhimin e institucioneve për t'i luftuar këto dukuri të cilat e kanë dëmtuar interesin shtetëror të Kosovës. Prandaj konsideroj se kjo mënyrë e sjelljes ndaj Kosovës nuk e bën të vlefshme kretat investim që është bërë në Kosovë gjatë viteve, sepse gjithë Evropa ka qenë këtu, bashkësia ndërkombëtare, UNMIK-u, EULEX-i, mekanizma tjerë dhe Kosova është Evropë. Prandaj nuk është dashur të qiten kushte të tilla të cilat nuk kanë qenë të domosdoshme edhe për shtetet tjera. Fakti është që kushti është sot ka pasur mbledhje ose tentim për të mbledhur kuvendi, nuk ka ndodhur asgjë. Në orët e mbrëmjes ka pasur një takim në ndërtesën e kuvende të përfaqësuesve të partive politike. Çka është diskutuar, a ka ndonjë përparim për marrëveshje për nesër? Shikoni, vetëm një pikë është kontestuese sa i përket palëve të cilat janë për të kaluar marrëveshja e demarkacionit me aneksin i cili është nënshkruar nga dy presidentët e Kosovës dhe të Malit të Zi dhe po ashtu raporti apo dokumentacioni i komisionit shtetëror i cili është ekspertiza mbi të cilën janë vërejtur gabimet që i ka bërë komisioni i qeverisë së kaluar. Prandaj, ne kemi insistuar që ky ligj me 4 nene të kalojë si pako, sepse edhe përmbush krejt atë që quhet spari marrëveshje, e dyta ekspertiza, e treta aneks marrëveshja, pikërisht për shkak se nuk ka pas mundësi të kalohet demarkacioni për 3 vite gati me radhë. Dhe kjo e kish kompletu ligjin i cili pastaj obligon qeverin që të krijoj trupat të cilët në bashkëpunim me Malin e Zi do të kishin përkufizuar vijën e drejt kufitare, sepse kemi theksuar edhe atëherë, e theksojmë edhe tash se ka pasur gabime për shkak se Kosova ka pasur kufit e saj edhe në të kaluarën, mbas gjitha hartave, mbas gjithë dokumentave që kanë ekzistuar, dhe kësaj herë ne kemi edhe saktësim në aneks marrëveshjen mes dy presidentëve që janë theksuar edhe me emërtimet në të cilat ju e dini që në protesta dhe në demonstratat e kaluara janë kërkuar me këmbgulje nga qytetarët. Kush është mbledhur sonte, kush është takuar dhe për çfarë është biseduar? Ka pasur takime gjatë tërë ditës, qoftë përmes shefave të grupeve parlamentarëve, por edhe të liderëve me ambasadorët vendeve të ndryshme, sidomos me ambasadorin Amerikan, me zonin Apostolova dhe me personalitetet të cilat kanë dashur që të ofrojnë partitë politike në mënyrë që të votohet marrëveshje. Janë mbledhur liderët në orët e mbrëmjes?
sipas informatave, ka pas takim edhe me liderët. E katër partive, pa vetëvendosjen apo? Por që nuk ka ndonjë marrëveshje të plot, megjithëse ka insistime që të arrihet marrëveshja, megjithatë ne nuk e kuptojmë pse edhe deputetët të cilët deri dje e kanë kundërshtuar këtë marrëveshje, qoftë nga Lidhja Demokratike e Kosovës, qoftë nga partitë tjera që nuk lejojnë që ekspertiza ose dokumentacioni i Komisionit Shtetor të jetë se pikërisht kjo ka qenë baza ose përmbajtja e ligjit, sepse kur e bën ligj, atëherë e detyron, e obligon qeverinë ose mekanizmat institucional që të veprojnë. Cili është propozimi i LDK-s dhe cili është mesi? A mund të arrini marrëveshjen nëse liderët nuk e kanë arritur sonte pas takimit? A mund nesër në 10 seanca, a mund të arritë marrëveshje për votim? Ata kërkojnë që tjetë vetëm si informat, gjë që nuk është e mjaftueshme, sepse informatat mund tipen, por nuk janë obligative. Ndërsa ne duam që Komisioni Shtetëror të jetë obligativ në punën e vetë dhe ekspertizën me përgjegjësitë plot institucionale ta kenë në përdorim dhe jo vetëm sa për sy e faqe, sepse bëhet një lajthitje, pastaj mund të mos ketë përgjegjësitë mjaftueshme. Prandaj, siç është futet edhe aneks marrëveshja e 2 presidentëve, që tani në formë ligji shkon, atëherë detyrimisht institucionet tona duhet veprojnë. Prandaj ne këmbgulim që t'jenë pako, për shkak se duam që të korrigjohen gabimet e bëra dhe saktë është thënë edhe në marrëveshje që të bëhet rishikimi dhe korrigjimi i vijës kufitare ku ne edhe në të kaluarën kemi thënë se dikun Kosova ka humbur 8.200 hektar, prandaj jemi të bindur se me këtë korrigjim ne mund t'i garantojmë kufijtë e Kosovës me Malin e Zi edhe të vazhdoj fëqinësia mirë me të dy shteteve. Por cili është kompromisi? Cili është mesi, zoti Isufi? Kompromis nuk ka sa i përket ligjit. Ligji është ofruar, është sponsorizuar nga qeveria, është ofruar në parlament. Po cila është marrëveshja mes jush dhe LDK-s? LDK-ja nuk dëshiron që ta votoj raportin e Komisionit Bullisi si ligj. Atëherë le dihet kush po e bllokon pra këtë proces, sepse në fundit ne jemi dakorduar që me aneks marrëveshjen e cila bën korrigjimin e asaj hapësire të kontestuar nga ana jonë, sepse i është dhënë Malit Zi, dhe me këtë bëhet korrigjimi. Nëse ne e largojmë ekspertizën nga ligji, atëherë ne po e dëmtojmë pikrisht substancën e këtij ligji. Dhe ne pikrisht jemi të bindur se përmes përmbajtjes së ligjit bëhen edhe veprimet konkrete në terren dhe ndryshojnë gjendjen. Pra, ju insistoni që ligjit të komisioni, pra raporti Komisionit Bullisit, gjithsesi të jetë pjesë e votimit dhe ne e dim, zoti Isufi, që diçka krejt tjetër është votuar në Malin e Zi, çka obligon Malin e Zi pastaj? Shikoni, që ata të merren me këtë çështje. Deklarata e nënshkruar nga 2 presidentët, ku theksohen të votohet në Malin e Zi, është thjesht një deklaratë. Shikoni, edhe ata kanë votuar marrëveshjen e kaluar, por ne se kemi votuar. Domethënë, kontesti që është krijuar për një pjesë të territorit, me cilën përmes aneksit bëhet ndryshimi i gjendjes. Sepse ne nuk e kontestojmë krejt atë marrëveshje si të mes Malit Zi e Kosovës. Në parim jemi për që demarkacionit bëhet për 2 vende. Mirë po, hapësira prej 8.200 hektarëve, ne duam që të rishikohet dhe të korrigjohet dhe kufiri të vendoset në kullën qakor. Domethënë, janë të theksuara me saktësi elemente të cilat ne po i kërkojmë që të bëhen edhe përmes ligjit. Po pse nuk mjafton deklarata e presidentëve për korrigjim? Pra nëse ajo parasheh korrigjimin, pse nuk mjafton kjo? Sepse deklarata është ajo e cila ka ofruar mundësinë, ndërsa në ligj duam të jetë edhe pjesa e ekspertizës e cila obligohet, do të thonë ne e obligojmë. Obligohet vetëm Kosova, jo Mali Zi. Me ligj që do të miratohet, raportin Bullisi nuk e miraton Mali Zi, zoti Isufi. Mali Zi e ka qel mundësinë për pjesën kontestuese. Jo për marrëveshjen tërësi. E ka qel me deklaratën e presidentëve.
Malizia ka qeli mundësinë me deklaratën e presidentëve për pjesën kontestuese. Po ne duam të i obligojmë institucionet tona. Pikërisht. Ne duam që institucionet tona të obligojnë. Janë dynin edhe të marrëveshjes së vitit 2015 që parashe nëse ka korrigjime që të bëhen. Veç nëse thot. Këtu nuk kemi nëse. Këtu thot pastaj që Komisioni Bullicit e vërteton që ka kontestim. Absolutisht. Kjo është insistimi. Komisioni i qeverisë tani ka konstatime të sakta se është bërë devijimi nga vija kufitare. Dhe pikërisht ne duam ta bëjmë ligj sepse ne duam ta detyrojmë qeverinë të bëjë veprimet konkrete përmes kësaj ekspertize, sepse në fundit Malizi e ka hap rrugën që të mund të bëhen rishikimi dhe korrigjimi i asaj pjese që ka mund të jetë e gabuar, dhe ne duam ta saktësojmë pikërisht për shkak se po shihet që te ne kemi probleme në implementim. Nuk kemi probleme ne sa i përket qasjes në kuptimin deklarativ. Krejt jemi të vullnetit mirë, këta pëtësh. Po kur vje punat e implementimin ne kemi pa që shumë i shmangen angazhimeve të duhura në mënyrë që e vërteta dalë në shesh. Dhe për atë kemi humbur në 3 vite duke kërkuar korrigjim. Dhe dini ka pas protesta, qoftë në parlament, qoftë jashtë parlamentit me qytetarët. Dhe ne duam përfundimisht të obligojmë institucionet e shtetit që të miren konkretisht me këtë punë dhe për atë është saktësuar edhe në deklarat. Ka mund edhe të mos saktësohet. Thuhet që mund të bëhen korrigjime nëse ka gabime e tjera, por ne kemi theksuar që duhet të jenë e precizuar çakori dhe kulla sepse janë pika referuese në të cilat ne jemi angazhuar në vazhdimsi që të përmenden në mënyrë që dihet se deri ku është kufiri i Kosovës. Tani zoti Isufi, na tregoni si mund të votohen dy gjëra që janë krejtësisht të kundërta me njëra tjetrën. Pra, marrëveshja e vitit 2015 dhe raporti i zotit Bullicit që e hedh poshtë marrëveshjen e vitit 2015. Si votohen bashkë këto? Marrëveshja e vitit 2015 është, si them, ajo baza gjithëpërfshirëse. Ne me aneksin konsiderojmë që janë bërë shkelje në pjesë të kufirit. Do më thënë, nuk e kemi fjallën për tërsin, po e kemi për pjesë caktuara. Dhe nëse janë pjesë caktuara, atëherë metër për metër mund të matet kufiri përmes ekspertëve, përmes hartave, përmes gjitha mekanizmave të cilët mund të vinë deri te një përfundim logjik që përcaktojnë vijën kufitare. Ne nuk jemi kundër marrëveshjes në parim, as atëherë, kundër demarkacionit. Përkundrazi, jemi për gabimet të cilat kanë ndodhur dhe ne duam të përmirësojmë gabimet. Do më thonë, brenda një marrëveshje ne po duam që gabimet të përmirësojmë dhe Kosova ta ketë tërsinë e vet territoriale. Ajo që vlen ndërkombëtarisht zoti Isufi është marrëveshja. Nëse kuvendi i Kosovës e miraton marrëveshjen, Malë të zi shkon njoftimi, siç e ka thënë mbrëm zoti Martin Berishaj, antari Komisionit Bullicit, i shkon njoftimi që është miratuar marrëveshja e vitit 2015 e nënshkruar në Vjenë. Dhe ndërkombëtarisht, pra vetëm kjo njëjtë, ju do ta miratoni marrëveshjen e njëjtë atë të kushit të vitit 2015. Se është aneks marrëveshja e cila mes dy presidentëve është nënshkruar që thuhet se dy palët do të krijojnë grupet e punës që do të dalin. Mali të zi shkon vetëm njoftimi për marrëveshjen, pa aneks marrëveshje. Jo, shiko, aneks marrëveshja njoftohet edhe Mali zi. S'kan aneks marrëveshje. Vetëm ta kemi parasysh. Një marrëveshje e dy presidentëve të dy vendeve i obligon të dy vendet të miren me të njëjtën çështje, sepse për atë nënshkruan marrëveshjet mes dy vendeve, mes dy presidentëve, mes dy kryeministrave, se dy palët obligohen që të respektojnë për atë që kanë nënshkruar. Dhe ne po duam të japim forcë ligjit. Nuk kalon në kuvendin e Malizit, ata nuk merren me këtë marrëveshje. Vetëm Kosova do të merret. Nuk ka rëndësi. Me çfarë baze ata implementojnë aneks marrëveshjen, zoti Isufi? Me çfarë baze? Nëse e kanë nënshkruar dy presidentët, ata janë të obliguar të përgjigjen. A e njofton tash përmes çfarë kanalesh e njofton? Kuvendin është marrëveshje ndërkombëtare, duhet të kalojnë edhe aty në kuvend, besoj është praktik. Ata e dinë më mirë, ne nuk përzihemi se me ne e dim pra se marrëveshja ndërkombëtare kalojnë në kuvend, sepse edhe Malizia është republikë parlamentare, duhet të kalojnë në kuvend. Ne çfarë forme e bëjnë ata, është procedurë tyre. Nuk ju intereson.
Do me thënë nuk mundemi të përzijemi në punën e tyre, po ne duam të zgjidhim çështjen tonë për cilën është dakorduar Mali Zi. Ju e dini edhe deklaratën e kryeministrit Mali Zi, ata nuk flasin në emër të vetin personal, ata flasin në emër të shtetit të Mali Zi. Presidenti po ashtu ka nënshkruar një marrëveshje dhe në fakt kjo e bën legjitime mënyrën e veprimit për territorin e kontestuar nga ana jonë. Do me thënë, palët nëse kanë një kontest, atëherë ulen, bisedojnë, nënshkruajnë një deklaratë ose një aneks marrëveshje, ose bëjnë një komunikim. E dini, ka pas Mali Zi me Kroacin, ka pas Kroacia me Slovenin, ka pas Shqipëria me Greqin, dhe e keni po që her pas her takohen, bëjnë marrëveshje, prishin nga njëherë marrëveshje, sepse në fundit mbi gjitha është territori i vendeve që nuk lejohet as me kushtetutë të shkilet, as nuk lejohet nga parimi se secili shtet do të mbrojë tërsinë territoriale të vetën. Tani, ka informacione që nuk jeni në një zë edhe brenda koalicionit qeveritar, ka informacione që PDK-ja nuk do t'i prishë punë PDK-s, që të hiqet raporti Bulliqit dhe që të miratohet vetëm marrëveshja viti 2015, në kohën se ajo ishte në fakt po e përkrahej dikon me gjasë PDK-ja, ashtu siç ndodhte në vitet e kaluara që kishin një ndrim. Shikoni, PDK-ja e ka përkrahë edhe marrëveshjen e parë në parim, domethënë si parti politike, po them se ka pas edhe individ që e kanë kundërshtuar. LDK-ja në parim e ka përkrahë edhe ajo marrëveshjen e parë edhe është pajtuar, por ka pas shumë deputet që nuk kanë dashur ta ratifikojnë sepse ata i kanë pas mbi 87 vota dhe kanë mund ta votojnë, por nuk kanë qenë gatshëm as vetë si parti politike atëherë ta kryejnë, dhe ky është treguesi më i mirë se domethënë nuk ka pas harmoni. Unë po them tash, ky ligj obligon institucionet tona ta kryejnë detyrën e vet, mos e neglizhojnë, sepse çdo herë parlamenti mund të thirret në ligjin nëse qeveria nuk e implementon. Keni përkrahjen e PDK-s, është pyetja zoti Isufi, për ne kemi pas raportin Bulliqit që të jetë pjesë. Përkrahjen e PDK-s që ligjit shkojnë në kuvend. Në mbledhjen e kryesisë parlamentit. Me përligjen e Bulliqit. Në mbledhjen e kryesisë parlamentit, me një ditë përpara, kemi mbajtur mbledhjen ku kryetari Veseli e ka dërguar projekt ligjin në kuvend, si tillë. Prandaj ne nuk duam ta ndryshojmë. Dhe ndërkohë ne gjithashtu kemi raportuar që ju në një mbledhje të kryesisë keni pasur përplasje me zotin Bilal Sherifi, jo personalisht, sepse në fakt nisma ka thënë që nuk ka nevojë që deklarata e presidentëve të votohet në kuvend, kurse ju keni insistuar që ajo të hyjë apo jo? Unë kam insistuar që të hyjë patjetër si aneks marrëveshje, sepse konsideroj që nëse janë konstatuar gabimet, atëherë duhet të bëhet një ndryshim. Sa për një marrëveshje çfarë ka qenë, ne kishim mund të votojmë atëherë dhe si shim lodh për 3 vjet me radhë të bëjmë protesta, se nuk ka qenë lehtë të përballesh me gjitha ato angazhime që kanë qenë qoftë me popullatën që është lodhur në për protesta, po ashtu deputet Parlamentin e Kosovës, reagimet e tyre i dini. Domethënë kemi insistuar që me çdo kusht të jetë një ndryshim. Dhe ndryshimi ka ndodhur tash në kuptimin e përmirësimit gjitha gabimeve që kanë ndodhur deri tani. Pse nuk donte nisma që të futej deklarata presidente? Nuk e di cili ka qenë perceptimi i tyre, por e di që tash deklaratat edhe të shefit grupit parlamentar, edhe të zotit Lima janë që tjetë ky projekt ligj dhe të kalohet në kuvend. A mund të ketë bëj me garën e meritave, se kush e arriti në fakt, se zoti Lima tha që ishte i angazhuar personalisht për këtë, që kryeministra do të nënshkruanin, pastaj në fund doli Hashim Thaçi si zakonisht dhe tha që ai arriti marrëveshje. S'ka rëndësi kush i merr meritat. Por garë ka gjithmonë. Merit është nëse ne e bëjmë korrigjimin, edhe Kosova ka territorin e vet, meritat në marrin gjithë. Nuk ka problem. Tani ju e thatë pra që le të dihet se kush po e bllokon dhe po ja leni fajin LDK-s, që nëse nuk e voton kështu. Por a është kjo garë se kush do dalë më pak keq, zoti Isufi, sepse sido që tjetë ne do t'ua përmendim që ju e keni miratuar marrëveshjen në vitin 2015, të cilën e keni kundërshtuar me gjithë këto shtesat. Nëse LDK-ja miraton me raportin e Bulliqit, do të raportojmë që LDK-ja ka miratuar diçka që ka kundërshtuar. Pra, a është përpjekje e LDK-s dhe AK-s garë që të dilni sa më pak keq është e mundur, për shkak se do të ndroni qëndrime? Shikoj, ne në substancë jemi të interesuar që të ndodhë ndryshimi. Nuk na interesojnë as meritat,
as kush del ma keqa ma mirë. S'po na intereson. Jo, ka kosto politike. Jo, shikoni, ne kosto politike kemi pagu ju e dini. E ka pagu DK-ja, ja kemi lëzuar qeverinë. Edhe ne si aleancë kemi paguar kosto nga njerë kemi paguar pikërisht pse kemi mbajt parimet edhe qëndrimet tona, dhe normalisht që na kanë kushtuar, por e kemi di që na kushtojnë. Por në fundit kushtojnë shumë, bëhet me Alcan me PTK-n me fytyn në qeveri. Ma e rëndësishme është që të ndodhin ndryshimi dhe të korrigjohet gabimi që ka ndodhur. Dhe zgjidhja vetëm është që tër pakoja me 3 elemente të miratohet në sërbime. Absolutisht. Nuk më ndodh ndryshe sepse nëse ja hjek ti substancën, ja hjek ekspertizën, do me thonë ti e lën pa përmbajtje dhe njëkohësisht ti lejon që tjetë si një informate zakonshme që si obligohet kërkojt. Prandaj ne po duam ta kemi në ligj në mënyrë që të obligojnë institucionet dhe ta kthejnë territorin ashtu si që ka Kosova. Por a i keni numrat, zoti Isufi, edhe nëse LDK-ja pajtohet, ju nuk i keni numrat aktualisht? Ka bëjmë përpjekje, bisedojmë me deputetat, me të gjithë pavarësisht prej partive politike, sepse konsiderojmë si çështje shumë kapitale ndryshimin e gjendjes në terren se si mund bëhet. Nëse ky projekt ligj kalon, atëherë institucionet relevante do të mirën me këtë çështje drejt për drejt, komisione do të formohen dhe do ta zgjidhin këtë problem me Malin e Zi. Realisht Mali i Zi është treguar i gatshëm dhe është mirë që është treguar i gatshëm sepse përsërit është nënshkruar një marrëveshje mes presidentëve dhe kjo do të na obligojë edhe më shumë që të jemi të kujdesshëm në mënyrë që të përmbahemi ligjit dhe ta zbatojmë. Kjo nuk është në favorin e kërkujt politikisht si një parti politike, është më shumë në favorin e qytetarëve të Kosovës që do të kishin pas dy dobi në këtë drejtim. Njërin që Kosova do të mbronte tërsinë e vet territoriale dhe e dyta që shumë shpejt do të ndodhte liberalizimi i vizave e qytetarët e Kosovës nuk do të ishin të getoizuar ose të izoluar siç janë sot. Varin sërish në fakt në base për herë të parë, në fakt nga votat e listës serbe, zoti Isufi. Lista serbe do të provoni ta minimizoni rolin e saj, ja rasti më i madh varin nga votat e listës serbe. Deri tani lista serbe është deklaruar që nuk e voton, por nuk do të thotë që ndonjë prej deputetëve mund ta ndrojë qendrimin. Po një e dim, zotin Petrović. E dim që edhe vetvendosje është deklaruar që nuk e voton kategorikisht, po mundet ndonjë deputet prej tyre ta shoh realisht si që shohim ne. Besojmë që ka të tillë. Ne besojmë sepse ne po bazohemi në logjikën e fakteve. Nuk po duam që të bëhemi as më patriot, as më ndryshe se tjerët, po përkundrazi. Ne po bazohemi në një dokument zyrtar i cili është një ligj që detyrohet qeveria ta zbatojë. Qeveria Haradinaj është e obligueshme ta zbatojë këtë ligj. Nëse se zbaton dihet, do të thonë pasojat i ka heqë edhe një qeveri para kësaj. Pikërisht, a mund të kushtoj pra me rënjë të qeverisë rrëzimi mundshëm i demarkacionit? Po nuk është e pamundshme, megjithatë ne a keni problem pra? Që demarkacioni ta shënë në shpejt dhe zotin Haradinaj. Absolutisht ne jemi të interesuar vetëm që të përmirësohen gabimet që kanë ndodhur dhe Kosova ta ketë territorin e vet. Tjerat janë çështje dytësore dhe nuk janë shumë të rëndësishme. A duhet të largohet qeveria nëse nuk kalon demarkacionin? Po kjo është tani temë e partnerëve politikë se si vazhdojnë me ato tjera, a doin të vazhdojnë, a doin ta ndërprejnë, moralisht, a ka moralisht, me që ka hi me këtë premtim të madh zoti Haradinaj që do ta rregullojë. Realisht ne jemi shumë të përkushtuar që kjo të kaloj për shkak se bëhet korrigjimi. Pasojat tjera tani do t'i shohim të ardhmen. Pra, mendoni që do të ketë reflektim tek ndonjë deputet i vetvendosës, më shumë keni gjasa këtu apo te lista serbe që do vinë kuvendet të votojnë? Është çështje deputetëve se sinqerisht ju them. Po jeni partner të koalicionit me listën serbe. Mund ka ndodhur ta marrim shembull në ndonjë rast të votoj përkundër që ka pas qendrim partia ndryshe, për shkak se deputeti ka bindjen e vet, ka identitetin e vet, nuk e ka vetëm votën e partisë, ka votën e qytetarëve dhe në momentin kur merr mandatin e deputetit, bën betimin, atëherë i obligohet shtetit dhe qytetarëve. Do me thënë respektimit kushtetutës, respektimit ligjeve dhe angazhimit për përmirësimin e jetës qytetarëve. Do me thënë, e
të i kalon atë masën partijake kur je i zgjedhur i popullit. Dhe këtu unë du të besoj të deputetët vullnetmirë që në fundit mund të votojnë në përputhje me interesin e qytetarëve të Kosovës. A ka gjasa që nesër të ndodhë, apo do të shtyhet sërish, me që ju po thoni që sonte janë takuar dhe nuk është që ka ndonjë marrëveshje, çfarë mund ndodhë deri nesër në 10 mëngjes? Normalisht që kontaktet, përpjekjet do të ndalen deri në momentin e ratifikimit, sepse ka nevojë që Kosova sa më shpejt të korrigjojë gabimet që janë bërë në kaluarën dhe të ecet përpara. Por keni pak shpresat që nesër mund të ketë zhvillime pozitive? Mund të ketë, nëse është vullneti i deputetëve, sepse e theksova që ka mundësi që ka deputet që e votojnë, edhe do të ishte mirë që ta votojnë për shkak se po hapet rruga që të bëhen korrigjimet e duhura. A besoni që nëse miratohet nesër ose këto ditë qytetarët gjatë këtij viti do të mund të lëvizin lehtësisht? Unë e di që shpejtohet rruga, edhe shumë më shpejt do të ndodhin liberalizimi, se sa që do të mund të ndodhte nëse e prolongojmë procesin, por për mendimin tim, angazhimi që të bëhet sa më shpejt korrigjimi i këtyre gabimeve do të mundësonte që edhe bashkësia ndërkombëtare të reflektonte. Tani, nuk e di nëse jeni njoftuar, ka pas një përplasje ndërmjet zotit Pacolli dhe zotit Lekaj. Në fakt e kemi parë, ju jeni nga Komuna e Zlanit, traseja, zoti Pacolli, partneri i koalicionit. Nuk është era parë që pak a shumë del kundër zotit Haradinaj me qëndrime, pra ai edhe për demarkacionin edhe për gjykatën speciale ka qëndrim tjetër. Nuk di nëse i keni parasysh shqetësimet e zotit Pacolli dhe faktin që vazhdon të mbetet kaq i brish ky koalicion, pra me këta numra, me këto qëndrime të zotit Pacolli. Nuk e di thjesht përplasjen e tyre, çka ka pas dhe nuk dua të spekuloj, sepse nuk e di esencën e diskutimit në tyre. Facebook për ndryshimin e trasesë së rrugës Prishtinë-Gjilan. Ka mundësi, po detajet nuk i di, me që si di detajet nuk mund të them asgjë. Po, ama ka dalë edhe kundër përpjekjes suaj për ta zhbërë gjykatën speciale. Po shikoj, një koalicion kaq i gjerë i ka dhe heterogenitetin e vet, edhe është e kuptueshme, megjithatë deri tani qeveria ka funksionuar jashtëzakonisht mirë, spaku në disa sfera, dhe është pa edhe ulja e korrupsionit, krimit organizuar, sipas edhe një Transparency International, sot ka dalë me një raport. Transparency International që edha sot, dhe u pa që do të thonë rezultati punës qeverisë Haradinaj. Po jam i bindur për shkak se këto muaj që ka vepruar qeveria Haradinaj ka treguar një energji të jashtëzakonshme në të gjitha sferat. Ka pas madje edhe reagime në ndaljen e korrupsionit, e krimit organizuar, edhe ka pas veprime drejt për drejta, qoftë përmes segmenteve të sigurisë, qoftë përmes insistimit të zotit Haradinaj dhe kabinetit qeveritar që të ketë sa më shumë përgjegjësi në punë, dhe ju e keni pa që ministrat tërë kohën janë në angazhime më shumë se çdo herë tjetër. Janë edhe zëvendës ministrat në angazhime, zotit Isufi. E di që apo është vështirë për t'i monitoruar ata se janë shumë? Jo, e di që edhe kur e ka pas fjalën për zëvendës ministrat, zoti Haradinaj ka thënë që nëse ju ndahen detyrat gjithëve, sepse ka departamente, ka drejtori, ka domethënë fushat ndryshme brenda një ministrie, atëherë ka punë për gjithë. Nëse duan të jenë efektiv, absolutisht ka mundësi që të bëjnë punë të mrekullueshme. Edhe unë kam thënë që numri i madh i zëvendës ministra mund të arsyetohet vetëm nëse kjo qeveri vërtet tregohet efektive dhe zhvilluese në kuptimin e ndryshimit të qeverisjes nga ajo e mëhershme. Zoti Isufi, falenderoj shumë sizakonisht për gatishmërinë për të ardhur për të folur në këtë emision edhe kur ka më shumë të nevojë. Faleminderit shumë. Mendet qofshi, faleminderit për ftesën.